Ngjela paralajmëron Metën, nëse shpërndan parlamentin e pret burgimi për jetëshëm. Avokati Spartak Ngjela ka folur dje për situatën politike në vend, të cilën duket se ka kapur një ngroç politik. Teksa ka folur dje për mediat, Ngjela u shpreh se sipas kushtetueses, presidenti mund ta shpërndaj parlamentin vetëm në një rast. Presidenti mund të shpërndaj parlamentin vetëm kur nuk del majoranca, kur nuk zgjidhet dot kryeministri ose presidenti. Thëritën palët dhe më pas shpërndahet parlamenti, theksoi Ngjela. Por nga ana tjetër, Ngjela ka dhënë një paralajmërim për presidentin Meta pasi ai thekson se Meta nuk mund të nxjerrë një dekret të tillë, por kjo e çon në burgim të përjetshëm. Pyetja që duhet bërë është pse është çmendur presidenti, një njeri normal që do shteti nuk e pron kështu. E ka humbur ekuilibrin sepse është kërcënuar. Gjykata kushtetuese do të gjykojë presidentin dhe ai ka konflikt interesi. Kjo gjykatë që po formohet është njësoj si ajo që bleu Meta kur akuzua për 700.000 euro me zë. Ky kërkon të krijojë gjykatën e tij, por ka vetëm firmën. Me 94 vota i parlament bën çfarë të dojë. Parlamenti është sovran i popullit, jo i presidentit. Presidenti do të shkarkohet dhe do të shkojë në gjykatën kushtetuese dhe kërkon që të vërë njerëzit e vet atje. Meta po sjell turbullira të mëdha në shtet dhe shteti ynë është i papregatitur për këtë. Majoranca ka bërë gabim që nuk e ka shkarkuar ende. Nëse do ta shkarkonte, presidenti nuk do të kishte më forcë juridike. Nuk do të nxjerrte dot asnjë akt. Meta kërkon të shpëtoj veten me akte antikushtetuese, shtoi më tej Ngjela. Ndërkohë avokati Spartak Ngjela teksa ka folur për situatën politike në vend, është ndalur dhe tek veprimi Arta Vorpsit, një prej anëtarëve të gjykatës kushtetuese, e cila u betua tek një notere, pasi presidenti Ilir Meta refuzoi që ajo të merrte pjesë në ceremoninë e betimit. Ndërkohë Ngjela dje ka thënë se një situatë ngjashme si ajo ka ndodhur edhe jashtë, në Amerikën e Jugut. Po, ndodh more me të gjithë të çmendurit, ore zotri. Kur ti presidente ke një njeri që nuk pranon shtetin, natyrisht që do veprosh ndryshe, është shprehur Ngjela. Sipas Ngjelës, kjo lëvizje është një lëvizje imponuar nga jashtë, përkatësisht amerikane sipas avokatit 100%. Mundoja ta thoja por umata, por kur e pash që e bën, e kuptova që është skeme jurisprudencës amerikane.